Do thotë që shpresoj që ndodh për 3-4 muaj. Po, megjithatë të kthehemi tek tema Argjent. Po, apo përdoret kjo çështja e listës serbe për të zvarritur procesat? Sepse e shohim se edhe votimi çdo herë është I njëjtë. Pra, janë të njëjtit që votojnë pro, të njëjtit, pra, 2 anëtarë televizionit vetëvendosje që votojnë kundër dhe të tjerët që abstenojnë. Ndoshta kjo zvarritje e certifikimit të rezultateve, megjithëse ka ndodhur por pa listën serbe, mendoj që I konvenen më shumë të lëvizjes vetëvendosje dhe personalisht Albin Kurtit për ta zvarritur më tutje deri tek zgjedhja e presidentit të Republikës, sepse këtij I duhen numrat që ta zgjedhë presidentin dhe më tutje ta vazhdojë mandatin qeverisës. Nuk ka tjetër logjik përveç se zotit Kurti I konvenon që sa më shumë të zvarritet procesi deri në. Po në rast se zvarritet procesi më pas Softolli beson se edhe mund të rrezikohet te kalimi I afatit. Jo, ky tenton, zoti Kurti edhe në bazë të asaj të cilën e kam dëgjuar dhe paraqitje publike, zoti Kurti është duke kërkuar partner të koalicionit për të zgjedhur presidenten. Gjithmonë sipas meje. Në bazë të narrativës. Vërtet është hera e parë se shumë mirë për thot presidentin. Përsa ta po pëlqen më shumë. Po tash pas me preferencat të njëjta. Jo, Presidenti s'ka tjetër përveç Vjosa Osmani. Po tendenca e Kurtit është të jetë një grua tjetër presidente, sepse nuk do të thotë që duhet të propozojë vetëm grua. Me fol pozitivisht për dikën që e kam shumë pranë. A ekziston prodoshi gatishmëria e partive? Po pëlqen djali që po thot presidentin. Po dhe se tendenca e Kurtit është tendenca e Kurtit është I vogël ta klas parë dhe akademik e din që kemi të bëjmë Vjosa Osmanin. Argjent të cilët kanë thënë se Kurti nuk është interesuar që ta ketë edhe një herë presidente e Vjosa Osmanin, po është nga vetë ish deputet të LDK-s të cilët kanë thënë se po e përdor të njëjtën vetëm për ta dëmtuar edhe më shumë lidhjen. Sjellja e presidentit Vjosa Osmanit gjatë qeverisjes së zotit Kurtit ka qenë gjithmonë pranë zotit Kurti dhe mendoj që zoti Kurti nuk mund të gjejë partner më të mirë se sa Vjosa Osmanin për president ose presidente këtë. Megjithatë partitë kanë deklaruar se duan marrëveshje politike, duan për presidentin. Duan një post të rëndësishëm në këmbim të votës. Këtu pastaj shtrohet pyetja, nëse Kurti është I gatshëm ta japë një post të rëndësishëm në këmbim të zgjedhjes së Vjosa Osmanit. Po ndoshta Kurti mund të bëjë edhe koalicion edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Në çfarë kuptimi për formimin e qeverisë, pastaj apo vetëm për presidentin. Koalicioni nuk do të konvenonte në asnjë rrethon Lidhjes Demokratike me zotin Kurti në këto rrethona që është LDK-ja, por ndoshta edhe shkuarja në zgjedhje nuk do t'i konvenonte as pak LDK-s në këtu. Mendoj që LDK-ja është në një farë procesi shumë të rëndë duke e kaluar. Në të dyja anët nuk do t'i bënte mirë, por prapë më e mira, si gjithmonë sipas meje, do të ishte që të bënte koalicion me lëvizjen vetëvendosje dhe ta zgjidhnin presidentin, të konsolidohej në qeveri, të konsolidojë më tutje strukturat e saj që dalë në zgjedhje. Sepse përndryshe është në gjendje shumë të rënduar Lidhja Demokratike.